Kjo pasarel qindra vjeçare e ndërtuar për të lidhur qytetin e Tepelenës me fshatin Beqisht. Prej vitesh nuk është ndërhyrë në të dhe është lënë në mëshirë të fatit. Kohët e fundit, prej vërshimeve të lumit vjos, ka patur probleme në bazamentin e saj, duke rrezikuar kështu jetën e kalimtarve. E din këta lepurushet, e din këta, se këta share, mirë, do regluane, e na një gjë që të mungon atë. Bashk me kalan teknologjia, laqit akoma i gjinjeri, ajo nuk e merve që farës. Po qa ti themi në nabit? Nuk e bëjnë dot, mo. Nuk e bëjnë dot, nuk e bëjnë dot, do mundohen ta mirëmbajnë për jopë. Pa vendor, Gjakundi, ere fundi që doli vjosa aty, ajo e shemi një këmza tje, se ishe shumë se doli herdi këtu e për ti. Edhe ajo shumë. Tani i verdhën këta ata është ta të sormi. I vundën ca rjet me gurë atje, u aprapa ashtiva. Me skrepa me kështu, ai me krah dhe e bëri. Këta me skrepa me makineri e kuta di unë, sa rrinë do të kapin do të punimin e këmzave që ka bërë aliu. Harroje këte. Ta qiko, qiko ka lanë se s'ka lëvizu një gurë. 230 vjetë. Lugarite, pa qimendo, pa, ta me qimendo, me, e, nuk e bëndot. Nuk e bëndot, përfundimisht nuk e bëndot. Ta zëmë do një dogo, një dogo, ja. E bërë holandezi aty, së bërë një dogo, se e shekjur këmë që kalojnë me. Po bërë një dogo, faktën se ka janë kalbu.